Zjarret kanë shkatëruar shtëpi dhe mijëra hektar pyje. Deri të premten, flakët e zjarrit është e quajtura Oak Fire, më i madhi këtë vit në Kaliforni, kishte ndjekur 8000 hektar sipërfaqe. Zjarret në Alaska kanë ndjekur më shumë se 1 milion hektar gjatë këtij sezoni zjarresh, sipas zyrtarëve shtetëror. Ekspertët thonë se tendenca për hapjes së zjarreve po zgjerohet. We've seen a doubling. Kemi vënë re dyfishimin e djegjes së sipërfaqeve pyjor amerikane që nga vitit 1980 dhe ne e dim se kjo ka lidhje të drejtë për drejtë me ato që temperaturat sot janë më të larta se në vitet 80. Ajo thotë se planimetria ndërtimit të qendrave të banimit ka vënë në rrezik më shumë shtëpi. Puna jonë ka treguar se gjatë 40 viteve mbi 1 milion shtëpi ishin brenda perimetrit të vatrave të zjarreve dhe më shumë se 59 milion shtëpi rreth 1 kilometër nga zjarret. Shkencëtarët thonë se ulja e densisë pyjore dhe shkurrëve që marrin flak të parat mund të eliminojnë zjarret, por edhe kontrolli gazave që shkaktojnë efektin serë dhe po ngrojnë planetin duke shkaktuar zjarre masive është pa që rëndësishëm, thonë ata. People tend to focus. Kemi prirje të përqendrohemi në njërën çështje ose tjetrën, se ndoshta ka të bëjë me menaxhimin e pyjeve ose ndryshimet klimatike, por në të vërtetë ka të bëjë me të dyja. But really it has to do with both. Përdorimi i djegjeve të kontrolluara për të pastruar shkurrët është një tjetër taktik, por publiku mund të bëhet skeptik në rastet kur zjarret dalin jashtë kontrollit, thot ajo. It's an extremely është një numër jashtëzakonisht i vogël zjarresh që dalin jashtë kontrollit. That make the headlines that escape. Ndërsa planeti ngrohet, ditët dhe netët janë më të nxehta, gjë që shkakton zjarre më të furishme dhe po zvoglon burimet për të luftuar ato. Zjarri është një aspekt normal i ekologjisë pyjore, ndërsa gjallësat përshtaten me mjedisin, thon ekspertët. Zogjtë i përdorin pemë të djegura për të kryer folenë për zgavra. Shkencëtarët thonë se si kafshët, ashtu dhe njerëzit kanë nevojë për pyje të shëndetshme dhe që rikuperohen, diçka që i përket së kaluarës dhe që rrezikojmë të humbasim. Studiosit thonë se menaxhimi i pyjeve, kontrolli i emetimit të karbonit dhe përqafimi i praktikave më të sigurta të ndërtimit janë pjesë e zgjidhjes së zjarreve të përhapura kudo.